Zbardhen detajet e reja nga masakra e Velipojës, ku mbetën të vrarë 4 persona dhe u plagosën 2 të tjerë. Policia dhe grupi hetimor kanë arritur të zbardhin dinamikën e përplasjes me armë me santarëve të fisit Ferracaku dhe Gocaj. Burime nga policia thanë se pjesëtarët e familjes Ferracaku, konkretisht kujtimi, vëllai i tij, Hasani dhe tre djemtë e këtij të fundit së bashku me nipin Mirlin Dyli, kanë shkuar në hotel në pronësi të familjes Gocaj. Ata janë ulur në verandën e hotelit së bashku me Edmond Gocaj. Në një moment, pjesëtarët e familjes Ferracaku i kërkojnë kamarierit, Musa Enzenelit u bë kafe, dhe pas largimit të tij nga tavolina, kujtim Ferracaku ka nxjerr pistoletën dhe ka qelluar në kokë Edmond Gocajn. Më pas vëllai Edmondit, Giovanni, i cili ka ndjekur debatin në distancë duke qëndruar në makinë, ka marrë një armë tip Kalashnikov dhe ka qelluar ndaj kujtim Ferracaku duke e vrarë, ndërsa ka plagosur edhe Hasan Ferracakun dhe Mirlin Dylin. Giovanit janë përgjigjur me armë zjarri djemtë të Hasanit, të cilët e kanë vrarë atë së bashku me kamarierin e ri, Musa Enzeneli, duke i lënë të vdekur në vend. Ndërkohë policia konfirmoi gjithashtu se në vendin e ngjarjes janë gjetur 3 armë të ndryshme zjarri, një Kalashnikov dhe 2 pistoleta.